Tensioni ullët i gjakut, i njohur në gjuhën mjekësore si hipotensioni, është një gjendje shëndetësore në të cilën presioni i gjakut në trup është aq i ullët sa shkakton maramëndje, lodhje dhe këputje, gjendje të fikti, vështirësi në frymarrje, shikim të paqartë, të vjella, rrahje të shpejta zemre e të tjerë. Krahas konsultës mjekësore që patjetër është hapi kryesor që duhet të ndërmerrni në rastet e problemeve akute me tensionin e ullët, ka disa mënyra krejt natyrale përmes ushqimit të cilat ndikojnë menjëherë në mbajtjen e presionit të gjakut të balancuar. Këto kura të thjeshta por të fuqishme në efekte lehtësojnë dukshëm komplikacionet shëndetësore që shkakton tensioni ullët në gjak. Uji me kripë ndihmon në trajtimin e tensionit të ullët pasi elementi sodiumit që gjendet te kripa nxit rritjen e presionit të gjakut. Për këtë kur ju mjafton të hidhni një gjysmë luge çaj me kripë në një gotë me ujë dhe pieni kur ndjeni se keni tension të ullët. Konsumi kafes apo dhe çokoladës së ngrohtë rrit në mënyrë të përkohshme presionin e gjakut. Nëse ju vuani në mënyrë të shpeshtë nga tensioni ullët, mund të konsumoni një filxhan kafe çdo mëngjes ose gjatë kohës së ndërmjetme të vakteve ushqimore. Që në lashtësi rrushi i thatë është përdorur si një kurë natyrale për trajtimin e tensionit të ullët. Hidhni në një gotë me ujë 30 deri në 40 kokra rrush të thatë, lërini gjatë natës dhe konsumojini në mëngjes me stomak bosh. Këtë kurë mund ta përsërisni për disa javë ose edhe një muaj. Borziloku është i pasur në veti mirëbërëse për organizmin, përfshirë dhe në mbajtjen e presionit të gjakut në kontrol. Gjethet e tij janë të pasura me vitamin C, magnez dhe kalium. Ai ndihmon në qetësimin e mendjes, ashtu si dhe reduktimin e stresit.